Ti po o Viso. Po ju pas keni qenë bukë shkale, frate. Po pse re, çfarë po? Igare. Po ne ju majmë me bukë, ju dilni protestoni e frate. Se vetëm se mos vetëm ta, ne majmë të Shqipërinë me bukë ai vra. Kush ta mba me bukë, po ju? Po kush ju mban? O zoti mo. Po kush e sa madumi? Po ne na mban shteti o vlla, shteti pra. jonë na mban. Po qysh Po, e po, shteti kush e mban me lek, o vis ti. E mban çfarë them prodhimi i brendshëm bruto. Po, kush e mban bujqësia? Po eksportoni domate vlla. Po kush naftën e ka marrë Ilan, Filani. E ka marrë kanadezi, o çfilan. Tjetrën e ka marrë Ypsiloni. Kromin e ka marrë turku, metalurgjikun turku, kurumi. Ku ka gjë më këtu ai vra? Kush ka ngel vetëm ndërtimi? Ne. Po. Ha. Fiks, jo, aty ke drejtë valla, ma qepët gojën. Ndërtimi kush e financon o babale? Ha. Kush e financon? Ne, me remitancat tona valla, që po lëm neshta andej nëpër botë. Po ne kena rreziku kokën e frate, kokën tu kalu kontenjer me kokainë. Po çfarë flet valla? Duket na E për të celulari. bërë investime në Shqipëri që të lulëzojë Shqipëria. valla. Ah. Që të bëhen plazhet luksoze, i ke pati ty me vila, me resorte, me gjana, Ore, si mirë, është mirë, po çfarë lidhje ka për ne shqiptarët, buri, bëni për vete ju ato valla, për ju shtresën e lartë, ne jemi të thjeshtë, nuk kemi kështu me Ore, po qysh e Ore, po ne në Shqipëri po i bëjmë, a jetoni në Shqipëri ore. Ore, ne i sjellim lekët, i bajmë ne, i sjellim këtu që të zhvillohet Shqipëria, që të marrë plaka jote pension. Se Ye, buk shka. Dhe lekët e tona valla s'ka lekë as për pensione, as për rroga, as për spitale, as për të shtruar rrugët që prishen nga 2-3 herë brenda 6 muajve. As për gjë, as Po për çfarë arsim. puno valla? Po për arsim, Po. y arsimi. Po ore, po këta duan t'i lësh pa kokër leku vlla. Mos të sillsh me remitanca të ngel ky popull ignorant, po mos të mësojmë. Këta duhet ja ta kujt bojna ndaj ditë pendito, ne në ta shohim. Po ore. E, po ju që keni herojnë në Shqipëri, Po valla. pse valla ça Jo, ça dy. flet jo? Jo, jo, nuk e dinim deri më sot, nuk e dinim që e mbanit ju Shqipërinë. Tani e Po po. qysh, ore, Po, flet, o, ore dalim te mirë, mos dilni, A, je. domethënë për këto zvërnes në gjana të të kushte dilni protestoni s'ka Ore për gjë. ato dilni u vlla, s'kemi punë me ato ne. Po çfarë halli keni? Po ne kena hallin tokën Ore, e tonë. lëna valla. një këte nga lumi o vlla, nga Vjosa o vlla, se do vesh me familjen për turizëm vlla. Ka Nuk qysh ke, aktu. nuk e vend ku të hash një çap buko, nuk e ku të flesh o. As i hotel, as i resort, as i restorant, as i kafene, as i servis makinës, as i lavazh, makina me qera, as i gjë. Ore, Po, prit i një ço, vlla. herë, prit një herë se Vjosa është zonë e mbrojtur, o burr, çfarë flet? E gjithë zona Ore, është e mbrojtur. vis ti se më çmende o vlla. Po e e mbrojt ne, Po po të tëra zona të mbrojtura janë ore, se po nuk i mbrojt e vinë t'i marrin ore. vetëm me vesh vesh lajme ta kanë shit. Po çfarë flet o vlla, apo se kanë bërë ta 1 euro, 3 euro metri katror në zona turistike. Jo i me euro metri, i euro për 99 vjetë, Po fra. po ja, ore, atë do të thosha vlla se ti je me shkolla. Po pra, pastaj Ore, edhe po sikur çfarë me do bëni qenë ti. aty që- Ha? Çfarë do bëni? Çfarë do bëni? Po këtu e? Po ç'punë ti që të bëjnë në këtu resorte gjana po? Ore, lere një andej nga kushneri ka flamingo, jemi dakord. Po ke shkaba, papagej, kukumja, çka ka, vlla. Po, qa thua? Lakuriq nate. E, E këto do t'i mbroni, o, keni frikë se u ikun lakuriq i natës ai vra. Po Po jo, çfarë? po, burr, se është lumi i virgjër o burr, është Po, në pra. të vetmit Po në, gjithë në të- botë. Pse are, akoma se kanë zhvirgjëruar këtë. Ama. Ja, juve sa duket është Ja, po virgjër. ore prate, ne Ju jeni kena të marrë me parët. dokumenta me të gjitha, kena Po, bërë ore, takime, vlla. kena bërë gjitha gjana, Ore, kena vlla, rregull. Me çima. komfort të rregullave, o vis ti. Keni bërë takime, po Po, e ore, është vlla. tokë e mbrojtur o Po, vlla, pra. si i keni bërë takime? Ore o, burr? kena bërë takimet ke Arubin Ela. Po, ore, vlla. Në Aruba. Ishit ju në Aruba? Jo Aruba, Po, vis ti. Aruba, që të- Te Arubi, o vlla, te ai lokalin librash, vajtë ndakuam taon. Ke ish pylli. E ke parasysh i shpyllin, o. Ka lokal Arubi aty? Po Arubja, emri aty të Arub Hoxhellare, ka nesër, një. Qa thua? Arub, te kapelën. Taku- Vajtë ballën? ndakuam taon aty, i thanë vlla, do bëjmë resort. Shi. Basta. Po, ore, si tha? Hapi Google Maps e Po, tha ore. ku e do tha. Ve gisht. Këtu i thash unë. Aha. Jo tha Kërkoj ku e ku ka të duash kushtin. tha këtu e ka kushneri vlla tha Se s'bë. zvërnecën zgjodhët e ju, ha? Pa aty na shkoj Po, gishti. të si thonë. Ne në gjeografi s'kena shkoj pas gishti. mundësi me basën, në klasë tretë më kanë arrestu. Po mirë o tha i thash unë ku thua ti këtu tha ai. Aha. Ne i thash unë, o frate, thash, po këtu gjynda fedali, se sa apyll, ne do betonizojmë Ai vendin. Fyllo visi me ca pemë të bukura, jeshil dhë, kishte gjyna. Ne Po zoj- ç'bën i tha ky se është pylli i bukur ore. Aha, po- ç'a tha ai? Po jo e frate, se qa pylli, tha, këto s'janë pemë, tha, këto janë trungje gjata me gjithë eshile, tha. Ma, Po, nga 10 15 metër 20 metër maksimum i tha. Mama. Ore e vlla tha, ju doni të investoni mos e vrisni mendjen tha se kjo për një ditë është ish pyll, nuk është më pyll tha. si lali i Gjithë gjitha 15 ifa dru janë o vlla. tha. Ha, mama. Si lali i, po thënë, O, qa flet o vllata? Vasha, vasha. Kujdes, Po, po, nis. ore, po, po mbroni tokën ju tani aty, Po, apo pra. çfarë po bëni? Po po, po dalin për po mos protestoni për këtë tuaj. pra. Protestoni për këtë, o, visi. Ah, Se ju, prandaj. se ka marrë rrjedh protesta për gjithë Shqipërinë. Prandaj Po. mbani ke kushtri, mos kaloni këtej nga pjesa jonë. Lëreni ne o vlla, se ne jemi ne jemi kështu investitor kështu, tamam o vlla. Strategjik. Me, me rregulla. Po pra, leni e Pa, pra. prate të rira, ma me dy mandate, sa të marrë investimin, në mos ne le të ikit, baj çat Se ditë. ja qa u bë, vlla, do betonizohet e ky do ndikoj pak te ky peshku, po peshk lumi është ai. qa vlla. peshku? Jo, Ora, në fakt, në fakt keni të drejtë se po se bëhet ju do bëni një tjetër o burr. Po, Po, tamam, po, ne po, ju. vlla, më mirë ne që jemi shqiptar. Por ta mbrojmë si Sa- zonë.